Mirëm Mjë që asë përshëndet e për gjithë që kuasit nga onë Andika Pëgjiro, mirë se vini në transmedin dhe drejt për drejt në report televizion, mirë se vini në mëgjesë në sotër në emisionin shtybi, ditës dhe ju. Do të kemë në cishë edhe mëgjesë në kësejt shtunet, jemi së bashku që nga kjo moment, për ishë nga ora 7, edhe në 9, Në qojmë të të kresërët e gazetave për sot, që fa shkruhet në gjithat për diqëmë që kam rritur në redakësi në numërin e kësaj të qëtune dhe në numërin e kësaj fundjave, sepse dillën gazetat nuk e, dalin në botim, dhe mbi gjithat do të komunikujnë së bashkë, po sejta kontemës së ditës, ku kemi zgjedhur që diskutujme dhe të ndalemi tek profesionet e lira. Janë 169 profesionet e lira, cilat do të ndryshen nga biznesi vogël që ka zero, zero taksa, do të tatoj nga 15 dheri në 23% të hynë fuqin nga njënari, si e vlerësoni dhe qëka tjil, edhe do të shërbej në fakt komunimi së bashku edhe si informacion se cilët janë këto 169 profesionit lirë që do të tatojnë. Dhe shumë shkurtimisht edhe, edhe me lëvizin e mjetëve. Kemi nga lorët e e shtypit me gazetën panorama së pari, do të jemi me numërën e kësajt shtunë e për datën 23 djetor të vitit 2023 ish të përndjekurit u dhëzimi i ri, si ndahet fondi i dëmë shpërblimit pagesat. Qeveria ndryshon procedurën ndarjes pagesave për ishtë dënuari të dënuarit e regjimit komunist që jetojnë ende. Grata po fëmijët e tyre dhe gjdo trashgjimtar që i takon të përfitoj, një udhëzim Ministrisë të Finanseve që hyrin në fëqi pas publikimin fletore në zyrtare, njëhson kategorit prioritare dhe ato jo prioritare duke ndarë proporcionalisht, pra jo më 7.30, të gjithë fondin e vënë në dispozicion për ishtë të dënuarit politik, me kushtin që vlera e profitimit të mos e kaloj shumën e 1 milion legve. Në faqen 7 mund gjeni gjitha detajet, ata që janë të ndërësuar specifikisht pra për këtë zhvillim. Ndryshimi i masës, spak kërkon ares shtëpije për Sali Berishën, se ansa më një zede ish kërëministri ka deklaruar, nuk të rishëm, Apeli i ndryshoj masën e sigurisë, spak e rekurs në gjykatën e lartë për jamarë për Maltezin. Jemi dite shtunë dhe në gazetën Panorama pasirot një suplement, Panorama Plus me disa uh, zhvillime letemi nga bote e showbizit. Uh, ndarja që para gjështë muajsh, si i fshehen Elia dhe Prince Leka konfliktet pasuria pas divorcit, uh, dea me të dashurin në Parisë personash gaz paja je fund martesis. Dhemi kjo është pyetja, që farë ndodhi me qiftin pas 4 vitesh nga dasma luksoze. Atalanta Kërqyku nga flirte të kësheri me Olta të gjarin, jurefej që farë ndodhi në Dancing with the Stars. Në fotë janë Elia Zaharia dhe Prince Lega dhe faqe parë këti suplementi ishë shefi i krimeve, Dedan Gjoni, i përfshirë në një tjetër tentativ vrasje i e nëzori në prit një person. Studimi, a do mundet të kryoj narrativ historie shqiptarve gjëtë shekullit e njëzet, a i gjëshkruan është analisti Ben Andoni. Eci më në të tjera zhvillime, Koncerti në 95 në surprizët e Toto Kotunjus dhe insieme që elektrizoj salën. Rubrika Pistori Dosier në fashët 10-11 nga kolegu Vil Zajmi mund të lezoni pra edhe në brëndësi. Të pathënat e këngtarit apo të vizitës dhe koncertit këngtarit Toto Kotunjo në vitin 1995 këtu në Shqipëri. Së fundë jemi me opinionet e ditës, Kronika historike e këti viti me hale. A i gjëshkruan është Agron Gjekmarkaj, pra edhe dhe njërë kronika historike e këti viti me hale. Obinoni radhës në numërin e kësetështu në vinë nga Mehmet Elezi, një projekt i mbetur pezull për doktor Berishën dhe qëpa i e shkruan, Pra pa pyetjes, a duhet të këndohet në stadion për Adem Jasharin? Mirë, këto është në gjitha në materialet e gazetës Panorama në numërin e kësajt shtune, e lëm këtë të përdiqme për të vjuar me gazetën e radhës, që është gazeta tema. Shonë zhvillimin kërësor të gazetës tema, i kërë ministri për Sali Berisha, është në foton kërësore në të ndalimi, egzeksisht edhe në shkrymin që është E gemi në këto momente në ekran të martën kyqet brenda valzimi fundit i Saliberishës, berishës. Pra të martën kyqet brenda valzimi fundit i Saliberishës, sepse të martën fakt është për të saktuar së si shëndojgjit uh, seansa në GKK, ku s'pa kërko në rest shtëpje. Do të përfundur si Pino Qeti. Gazdari Artan Hoxha uh, tregon si e para Saliberishën sa liberishën gjështë vidë më parë për atë që e priste. Arestoti forti i sukthit, i bërfshire dhe i shefi i krymeve, thiri objektivin në komisariat dhe ju dha vrasësve foton e ti, pse do që i qafe Akili me 25 identitete. Letrat e pa njëra dhe fan noli, dritore në Verhojgjës, dërgoni një njeri i cili të, të më ketë besimë, dhe i cilit të ditë o pak të në Shqipë, që të merem i veshë. Në faqet 10-11, kënë nësë ledzoni rubrikën në dosier, kur kishen kaluar pak më shumë se një vit nga ambarimi luftës dytë botërore, në fundin e mojtë gushtë të vitit 1926, një delegacion një qeveris Shqiptare i kryesuar nga kolonel mund të ledzoni më tepër pra në brëndësi rubrika për ditëshme histori dosier, por pa tjetër me zhvillime të ndryshme të peryudës komuniste më së shumëti. Pse rreth 19.000 pensionist italian zgjedhin të jetoj në Shqipri? Antena brënda familjes, muli i tronditur nga dezertimit e kryesis dhe profesor mondit. Lëre se është armiki doktorit, po pse Berisha s'ka miq? Me ro bazë shkruan, iluzioni i pandëshku e shmëris së Berishës që po vretë opozitën. Ja, Blendi Kajsio, jo mund lezoni, beri shizmi si një telenovel politike me dhëndër, trashgjimtar, konspiracione ndërkomtare dhe me besprerje. Dërsa Dritanila shkruan, Saliu nuk bëhet do të fatos, gjitha këto opinione, por dhe opinionet në të përdiqmet e tira, do të kemë të si që në pjesën të i të, të programit i shojnë pak edhe më gjërësisht. Përfundojme dhe me gazetën tema, nëmër një shtetë shtune, i edhe një sy me njerë gazetës Dita. Dita është e radhës, edhe së pari dhe të jemi me materialin kryesor. Reportajë që ka të bëjmë me ekonomi, pensione Albania, në pak edhe më konkretisht, për të kuptuar për për qëfar bën fjalë, pensione Albania. Mira shtetës italian, kanë vendosur të galojnë pleqërinë e tyre në Shqipërim rëfimet e tyre si jetojnë dhe me qfar meren. Numëri tyre ka rritur në 19.000. Jetojnë kërësisht në Tiran, Durës, Vlorë dhe Shkodër, si kanë dikuar marveshje që anullon taksimin e pensionit italian në Shqipëri. Nga Shashir Vukaj mund të zonim derimi për të rëndët, dëshmorët dhe një njarje e 80 viteve më parë në malsitë të madhe. Sekreti jetimor, ku shë planifikoj vrasje në gledis nanos. Hetimi i ri për berishën nuk më të fund me aferën partizani. Këshillat e mjekve, rubrika këndi shëndetit, arësyët që s'jelin defektet në lindje dhe si mund të parëndalohen e një zhvillin të fundit në pjesën e siber me të gazetës dita. E kemi në këto mende në ekran, në është një shkrim nga Irakli Koçolari, ali pashtë e pelena që nuk njohim. Materiale nga arkivat që publikohen për herë të parë, fuqe u shtarake pashaj të janinës, armatimi dhe emrat e tyre që vurin në komand nga gjitha krahinat e vendit. E pas edhe gazetën dita, kalujme njërë me gazetën shqiptare, kjo e përdiqme pra gazetën shqiptare ës zhvillimi kërësor ka të bëjë pra me qështje në ishë krye ministrit, s'pa kërko në resë në gjykat, Berisha nuk të rishëm. Edhe njërë tjetër, struktura për sa që mandë korupcion, kërko arrest shtëpije në gjykat, sepse pa tjetër që duhet me rëtoj gjykata, Berisha dekleron nuk të rishëm. Gjukata e posatë shme antikorupcion vendos të martën për fatin e ishë kryeministrit. Vendimi ku vendit për imunitetin i palishëm, aktin më të rëndë në histori të këti vendi, e ka gjykata kushtetuese deklaron dërë të tjera i shkërë ministri Berisha, i cilë është më shohim në ekran në protestën e thirur para parlamentit ditën e ejnëte. Vjojme opinionit e ditës, shkrimi nga dritan Hila, ishte nga zetën tema, është nga zetën shqiptare. Salio nuk bëhet do të fatos, është opinioni ditës nga dritan Hila. Nga fatos që qoli mund të lezoni, rilindje e hekurudhave shqiptare nështë. E të si te, rama për të tajanin në Tiran, kushtetuesja rëzon padin e partijis demokratike të bashës për emigrantët, gati marveshja dy palqe për pensionet, kushtetuesja nuk e ka legjidimuar për dënë zyrtare për kërkesën për rëzimin e paktit rama meloni. E gjithë si gjukata kushtetuesë, këtë marveshje më mdëllisht e ka pezoluar, apo në informirë e ka ngrirë. Ina Zhupa publikon dokumentet, UNESCO raport kundur koncensionit të botrintit, qeveria i afsheho gjykatës. Miratohet bugjete bashkisë të tiranës nga subvencionimi që i rastek bursat për nëzënësit veliaj është dhjetëherë më i madhë se aji që gjetëmë. Operacioni ko duar shpirti, apeli gjëkë kësë, lënë fëshit dënimet për të të antartë e grupit të trafiku në dërkomtar të drogës. Festimet kërëp e shkobja Anastas, mesaj për krysh 2023, të jetësim për para me durim në betejen që në apretë. Edhe dy rubrikët e fundit në gazetën shqiptare, dosir nga fatos Veliu, Tomor Dosti, kam qënë me në verhojgjën për eshtrat e qërqis topullit në Shkoder dhe kërkesat ishtë për ndjekurit lista e re me emrat e profituesve. Këto ishën gjitha zhvillimet edhe për gazetën shqiptare, me do të e cimë tej, do të ndalim këto mende në gazetën Telegraf. Zhvillim kërësor në gazetën Telegraf ka të bëjmë të qështin që ne do të trajtojmë si tem dite në fakt, do të kënë nëse diskutim edhe më gjërësisht, por shojnë edhe dhe mënyrën si pasirot nga Zedon Telegraf. Ajo është, le temi, zhvillimi ditës së djeshme, sëpse vendimi për të atimi në profesionet e lira është marë, është publikuar lista me gati me disa kategori dhe 169 profesionet e lira. Nga 1 janari që kani i taksave do të mbirë mbi të vetë punësuarit dhe profesionet e lira. Kartolina në thonjën zë e qeverisë zbardhet lista me profesionit e lira nga shërbimet IT, avokat, kontabilist, mjek, shkollat, kopshtet dhe qerdet private, agjensit dhe odhëtimit, prodhuesit e filmave, videove, shtupit me i qira, të tjerë, nga një anari do të paguajnë taksim deri në 23%. Personat fizik, trektar apo do vetëponsuarit nuk do të trajtojnë më si biznesi vogël me 0% të ati në fitimi me 0% taksa pra, por do të taksohen për fitimin e deklaruar nga biznesi deri më 14 milion lek në vit me normën të atimore 15% dhe profitimin e deklaruar mbi fashën e 14 milion lek dhe 23%. Ja lista e plot, mund e gjeni fashën 5 në gazetën Telegraf, mirë po që paus ditën e djeshme e keni në Shqiptarja dhe vioni të ledzoni shumë tjeshpër nga telefoni në Shqiptarja Pikome listën e plot me 169 profesionet e lira, që pa tjetër pra do të tatohen. Komiteti Shqiptari Helsinki të drejtet e njëriut në Shqipëri të sënohen nga integriteti këllëpës dhe këllëgjës, zgjedhjet harta gjysore dhe lirie e medjas. Rjeti Safe Journalist dhe primi spak për sekuestrimin e pajisjeve të gazetarit dhe presioni për burimin kërcenim për lirin e medjas. Ndotja e airit në qytete, siel gjdo vit 4.000 vdekje, stacionet e monitorimit të Mirella Kumbaros për cilësin e airit i ashtë funksionit i a lista. Forësa e laborisë që ndronë të këniteti. Flet kreju shëqatës Labëria, Dega Fir, Baftjar Abazaj, ku vendi shtatë të shpirtin patriotik dhe advetar. Për Labërin time do të këndoj këngë ku kam pyrë ku kam thirur nënë. Pajtim Gjelo, letër kërën ministri të Rama, Himara nuk ka qënë kur minoritet grek. Ajo ka egzistuar 6.000 vite për para se grekët të vini në Peloponezë. Kimariotët këndojnë Shqip dhe janë këngtarë të polifonisë ka one. Dronët jo më fluturime pa leje, rezervim dhe pa certifikat aftësie. Shqipëria bënd të detyruashëm registrimin dhe pajisjen me licens për përdorimin e dronëve. Për të fluturuar një dronë nuk do të mjaftoj vetën pajisja teknologjike, por duhet edhe një certifikat aftësie, një numër identifikimi dhe madje edhe një orari rezervuar për fluturimin, pas filmimi shumë dhe shumë skandaleve, lejet për fluturimin e dronëve, vendi dhe personi do tjendë kufizuara. Speciale Frank Shkreli, prek cali, kreshniku i malsisë së madhe e heroj kombit. Profesora Agron Fico, lashtësia e gjusë Shqipe në librin e doktor Stavri Trako. Festivali një mdhjeti këngës, si unë gritë, gjitonja e ndëshkimit për si unë grit gjotina e ndëshkimit për të prerë kokat. Kemi rubrikën mjekën familje me, me shumë interes për ata persona që le letemi ndoshtë avuajnë nga problemet e së mundjeve që pasyrojnë në numërin e sotëm, që do thotë, ja së mundje dhe shkajqet që përkejsojnë sklerozën multiple, i që dëmtojnë veshkat, dhe kura që lufton tensionin e lartë, tumori në zorën e trash, astmën dhe kolën. Mozaik dhe aktualitet, opozita kapituloj parlamentarizmi, ndryshimet ligjore për parandalimin e komisioneve hetimore antikushtetuese. Benet Beci i dhuron 164 milion për përmbytjet të dënuarit për mashtrim. Dënja me PPP e qelsave publik do glabëron të 10 milion euro taksa. Selman Mziu, kompania lë banorë të izoluar me ndërtimin e skavicës. Hajro Limaj, kur Europa dhe shtetet Europiane do rjarmatosen, po Shqipria, Opinionet e ditës shkurtimisht dy zhvillimet e fundit. Nga Mimoza Kaci e Montlezoni, Mimoza Kaci është drejtore e ekzekutive e AMF-ës, pra autoritetin bikyres financiare, tregjet financiare, nën bikyrije dhe të qëndrueshëm. Shushyri Dekaveli shkruan, monitorimi dhe në bikyria e inteligencës artificiale. Këto ishim gjithë zhvillimet për gazetën Telegraf, kur themi për gazetën Telegraf, themi morin e zhvillimet pasurën faqin e parë, pa unë përkonë në këto moment e zhvendosemi në gazetën kushtrim brezës, sepse jemi ditë e shtunë dhe kryesisht të shtunën, Një nga vjen nga zeta kushtërim në redaksi, një botim e organizatës dhe veteranëve dhe pasardësve të lanqë në deri kombit, është një nga një botim i përjafshëm, ne kërësishtë e shojmë të shtunën, këshu që bëjmë një të një gjënë edhe në këto momente. Shojmë zhvillimin kërësorët nga zetës kushtërim breza, të cilin e kemi edhe në ekran. Pasardësit, forse madhe që ruajnë dhe lartësojnë në vlerat e lanqë, përvoja që vjen nga Elbasani, dhe është një material që vjen nga Spiro Bushi, antar i kryesis në Komitetin e Bashkis Elbasanet. Shejna Zhe Juka, heroina që ranë të qermenik. 80 vjetë Ali Demi, heroi me të cilin të kojmi për ditë shkruon Ramazan Sherja. Në gjurëm të historisë, lanë shunjoh nga fuqit e më dhamë, a i që shkruon është Bernard Zotaj Pesci. Shumë të tjera zhvillimet, tjera materiale në numrin në kësajt shtune për gazetën kushtërim brezash. Intervista jonë në vlerat e lanqit për gjëjsi e gjdo shqiptari nga Alma Hoxha. Pasardësit, Mine Guri dhe Tofik Deda, kujtojnë veteranët e lanq, 5 vjetë pa Orhan Frashrin. Tregim i jetuar i penduari nga Tomor Shqipari. Shasho, vlorë a rritje që duen quar mëtej në vitin e 80 vjetorit të qlirimit. Ata që shkruajtën dhe shkruajnë për lanqë herojnë dhe dëshmërët e dheot nga Vlasova Musta. Dhe, dhe së fundmi lanqëi në libra këngë dhe filma për skraparin gjak e plumba. <coughs> Mirë, ishin gjitha zhvillimet në numërën e kësa jave dhe të gazetës kushtërin brezash. Së fundmi du të kalojmë në panorama sport. Du të kemë nëzhin që të gjendhe të marim zhvillimet sportive të ditës pra në përmjet gazetës Panorama Sport, broja inderi dhuratin zagit për krysh lindje. Pyshtë zhvillimi kryesor, zikaltrit hy në loj për sëllmuisin kujëzi, mund të bashkohet Kristian Aslanit në janar. Arnautovic dhe Sanchez zhgënjën, i japë Marota synon shqiptarë. ka interesim, si pas medjave europiane, të indrit për Armando Brojen. E atësit edhe me futbolin në vënd me kategorinë superiore, Gruda, Ildi Gruda, fantastik, vlaznia me pesuje, shruplak, skëndër për vendin e tret. Në folën, futbolist e vlaznis, nuk e festuar fitore në dojë Tirana, Halili shkund ekipin, Juliana Hmata i treneri në halë para Egnatjas. A Tirana ka lëmë të këtë partizani, treneri Arbera Bilaliej ka deklaruar dhuratat i ka i shifë edhe mbreti mundi mërzenin. Jave 18 e kategori superiore, dje Teuta Dinamo 1 me 2 vlas njës 5 me 0, sot luet Laci Kuksi në 13 30, 30 dhe të djelen e gnatja Tirana e partizani Erzeni. Zgjohet Dinamo, Vila dhe Vari dënojnë Teutën. Dëgolë që i dursakot dhe gafat e gjyshtarve vullosin takimin, Martini, arbitri, kërkoj, falje. Kategoria e par, besa bërën 7 largime, Elbasani mbush bushgjepat nga biletat. Shumë dhe gjithë nga futbol e Europian, në seri na, Super Pipo trembë Milanin, Jovic shpëton pjollin. Mbrëm, jenë luetur disa ndeshje, në seri na, jave 17 dhe Salernitana Milan është mbilur 2 me 2. Juventus, Allegri, Dokogën e Frozinones, por Humb, Federico, Kiezën. Goljada, kampion bote, për një minut Manchester City pushton globin. Angli, Liverpool Arsenal si finale për titullin, luet sot. Malkim Dëmtimesh, dridhet reali Madridit, Rodrigo, Mban në angth Ancelotin. Mirë, ishte gjithë qka dhe nga zidhën panorama sport, dhe kjo ishte gjithë pasur e shtybit për ditën e sotmen në riksajt i shtune për datën 20-30-tore të vitit 2023. Këllëm një të mëndë një apësirë publicitarë, shumë shkurdimisht, disa këshilla biznesi, rikthejmë me njërë për të njësër komunikimin së bashku dhe për të vjohën me programin shtybi ditës dhe ju. Takojmë pas pak.